Portal Gazeta Metro osnovala je 2016. godine grupa novinara, dizajnera i IT stručnjaka. Za kratak vremenski period postali su jedan od 5 najčitanijih online medija na Kosovu. O izazovima sa kojima se kosovski mediji danas susreću govori nam direktor i glavni odgovorni urednik gazete Valjon Sulja. Presioni i mediave kryesisht në Kosovë është I aspektit financiar. Politika dhe grupet e interesit që janë tafërta me shtetin përdorin influencën e tyre për të ndaluar, si të themi, kompani mike apo pjesë të parave publike që mediat I marrin si shpallje dhe marketing. Ndërsa sa përket aspektit të rrezikut tjetër që lidhet me fjalën e lirë, apo presionet e tjera të ndryshme, tashmë janë zavendësuara pothuajse totalisht në aspektin financiar. Sulja smatra da je ključ za rad bez pritisaka oslanjanje na saradnju sa privrednicima na tržištu oglašavanja, umjesto stranih finansijera I državnih reklama. Za danas.rs iz Prištine, Una Miletić I Miloš Miljković.